këto paga janë pagat sigurta edhe në aspektin e sigurimeve shoqërore. Pra, ata cilët punojnë këtu dhe punojnë në këto realitetet të reja të Shqipërisë, punojnë për sot dhe sigurohen për nesër. Dhe këtu base është vendi për të shtuar vetëm diçka që ne jemi duke përgatitur një skem të re për pensionet, që nuk do ta zëvendësoj, por do ta pasuroj skemën aktuale, duke dhënë mundësi të gjithë punonjësve që duan të kursejnë më shumë për pensionin, që të vendosin në një fond të veçantë çfarëdo lloj përqindje nga paga, të cilën shteti do ta shoqërojë me të njëjtën shumë. Pra nëse po themi dikush vendos që të nxjerrë nga paga 1 euro për ta vendosur çdo muaj në fondin e vet të pensionit, që pastaj t'i shtohet në fund pensionit që ai do të marrë nga skema normale, shteti do të vendos 1 euro tjetër dhe kështu do bëhen 2 euro. Po pra, do bëhen 2 euro dhe natyrisht kjo do të jetë e kombinuar shteti për punonjësit e shtetit, privati për punonjësit e vet. Dhe kjo do të bëjë që fondi i pensioneve të filloj pak nga pak të marrë formë dhe të jetë një fond që garanton qoftë ata që investojnë tek fondi, por garanton edhe lidhjen mes privatit dhe punonjësit. Në një afat gjatë, sepse ajo që po shohim në këtë kohë kur teknologjia po bën transformime të mëdha dhe po zëvendëson njeriu në disa aspekte, është njëkohësisht nevoja për burime shumë të specializuara njerëzore.